Me mbështetjen e Federatës së Paqes Universale në Korç, në qendrën ditore të zhvillimit atelje, është zhvilluar një aktivitet festiv me rastin e festave të fundvitit. Pjesë e programit të përgatitur ishte shfaqja e një dokumentari, me anë të së cilit u pasqyrua puna e kësaj qendre ditore gjatë gjithë vitit dhe aktivitetet e ndryshme që zhvillohen me fokus ndihmëse nëpërmjet programeve riaftësuese, aktiviteteve prodhuese me karakter shtëpiak, aktiviteteve argëtuese e të tjerë për integrimin e personave me aftësi të kufizuara në jetën sociale, si dhe prezantimi i një ekspozite me punimet e realizuara nga personat që e frekuentojnë të qendër. Sipas drejtores së qendrës Çilita Cani, të punosh me këta persona nuk është e vështirë nëse punën e bën me dashuri. Në kuadër të festave të fundvitit, ne organizuam një aktivitet festiv në motot festa duan më shumë dashuri. Ky aktivitet u mundësua në bashkëpunim me Federatën e Paqes Universale, të cilët i falenderojmë për bashkëpunimin e përreshëm. Kështu ne përmbyllim një vit mjaft të suksesshëm dhe produktiv. Shpresojmë që dhe vitin e vazhdim do të ketë realizime dhe objektivat të realizuara. Mendojmë që viti që vjen do realizohet në drejtim të integrimit personave me aftësi të kufizuar, sidomos të punësimit të tyre. Në qoftë se punon me dashuri dhe përkushtim, asgjë nuk është e vështirë. Donatorë të ndryshëm në qytetin e Korçës menduan në këtë fundvit të përgatisnin dhurata personave që e frekuentojnë qendrën ditore të zhvillimit. Aktiviteti festiv ka vijuar më pas në ritmet e muzikës.